A, bre, ky Albini me shumë njeri ish taku atje në Londër, po nejse, Kingu rren me Kinga, normal. Këta të opozitës kanë met as Fushë-Kosovën, po shkojnë me taku kërkan. Vallaj, kur e pash fotografitë që kish postu me sa njeri ish taku atje, u ankojshin ta të opozitës, Albinin se pranon kërkush me fol me to, Albinin anena, Albinin nena, analistat në kom, pevaqicat, gazetarët, krejt, a boco, boco, a që ka dërmun krejt, krejt për dëmshtimet dënë mi qusa. Mi sakatoj, ku, ka njerë po më dhimën në burë, ja, që shka në ranë depresion, krejt po më dhimën, veç këqyrë një fotografit nalt atje, sa njerin e kishtë taku dje, sot e nesër e mas nesër, se shkon puna atina burë, a zara për marrin për kompjuter, me të kallëzu sa në treja, ky jaftë, ky mi sakatoj të opozitën. A ne kur po dalin do të opozitës për krasojnë Memlin me Albinin, Abdigjikun me Albinin, po tham, ku, po larg janë realitetit të farë. Ja. Jo, bre burr, po s'moni bre më krasu me to. S'moni largin e përbest largin. Ja, i dërmoj krejt, mi sakatoj të farë opozitën e latë, mi ka qitë knockout klasik krejt, mi ka lodhë krejt.